Anipse ka kaluar shumë kohë që kur ka dalë në pension, Aslan Aslani është i gatshëm të ushtrojë sërish punën e mësimdhënësit, me qëllim që fëmijët të mos humbasin më shumë orë mësimore. Me mundu me mundësit tona që kemi kapacitetin maksimum me dhonë, nuk mund me mri atë që duhet me mri në zonës jonë, në krahasim me në zonës e të Evropës. Andaj, më çudit shumë fakte që me jaftera bëhet grevë edhe në zonësit metën rrugës. Që mësimi të filloj sa më parë, po kërkon edhe kolegu i ti, Ismail Muçiqi. Na duhet me dalë për këti forumi, për kësojmë lidhe me një qëndrim si kryesi, si pensionist, që ti preferojmë edhe qeverisë, edhe zbashku që një afat caktuam gjatë javës në cilën djemë të hapën shkollat dhe të dhëmësimi. Në anën tjetër, pensionisti Avni Gjombalaj, grevën e zbashku të konsideron me prapavi politike. Dhe si pas ti, fëmijet janë duke u përdorur si mjetë shantazhi që mësimdhënësit i arrin qëllimet e tyre. Unë më që shqipe lipave, pra da i po i shakam si dhe nësaj të merim ka. Në është edhe jush me ata, ta është me i përdorë fëmijë tonë, edhe me thonë një rësi në bëni kështuat se. Në mledhjën e kryesisë së pensionistëve, kryetari lidhjes organizatës së pensionistëve dhe invalidëve, Njazi Gashi, u bëri thirrje ministres së Arsimit dhe Zbashkut të bisedojnë për të gjetur një zgjidhje. Ministrinë e Arsimit dhe Zbashkun le të ulen në diskutojnë me ditë të tëra, javë të tëra, le të bëjnë presione mes njëri tjetrit në mënyra të ndryshme, por jo presione dhe veprime që reflektojnë në dam të procesit mësimor. Kryesia e pensionistëve kërkojnë nga zbashku që ta pranoj 50 euroshin e ofruar nga qeveria e të filloj procesi mësimor.